mes Vlorës që i kanë dhënë me filmime. Kriminalet grabisin një njerëzit mes Vlorës. Jo, është normale. Ja ku e ke njëjta gjë. Kush ka grabitur? Pengmarrja për policitë është normale. Mafia Vlorës. Mafia e veshur me uniforma policie. Jo, civile, është ka shkuar ka mbrenda lokale, është filmuar, është dhënë për emisione në propedhe te Denisit. Ne të gjithë e dim. Tani urdhë po të njëjti veprimi. Ekzistojnë segmente të devijuara të policisë, segmente të devijuara të shërbimeve sekrete, mund të ekzistojë që edhe policia, edhe një shërbim sekret futet në afera të pista, por në rastin konkret, mua nuk më hamëndja se janë 5 oficerë policie që marrin zvani një njeri i cili nuk ka asnjë fat dhe kanë marrë pa asnjë urdhër. Ka procedura si ndalohet një njeri me mes ashtu, po jo në këtë formë. Por në momentin në qoftë ai ka goditur me fishek zjarr dhe me sa. Ore, ne këtë filmin kemi, nuk mund thush nëse. Ne shohim çfarë po filmojmë. Po pse s'ja bën nëse çfarë kanë ata që e kapin atë? Po sille filmin. Po pse s'e bën nëse? Sepse ka ne një minutë apo di ka. Po ja rashë kjo policie bra. Klodia rashë kjo policie bra. Dhe informacion një person ishte që kishte arkullë pa dyshim që do shkoj ta kapi. Kjo polici nxori lajmin e rrezikut që kjo dhënë kishte arkullë. Po pse e kapin ta kështu? Sepse kanë leje nga Edirama. Kjo polici nxori doni kishte megalomania, arrogancë me gazetarët dhe me gazetarët e kapur. Diktatura kjo është fila. Shtetin me pushtetin. Diktatura kjo është fila. Ata po janë shkrirë gjysma efektiva dhe gjysma efektiva të policisë kanë qenë dhe KPD edhe në kohë partisë lirë. Ata kanë leje siç kanë leje patjetër kanë qenë edhe më përpara. Që denonconi trafikun e kanë qenë i brendshëm, më kanë qenë i mbrojtur për gjëra të tjera. Po makar, po kur fikesh radarët e zyrtarit të Tiranës, kuptimin e kanë. Kur fikesh radarët e mbrojtjes më hila. Keni qenë? Atyre radarët janë gjetur të fikur që nga koha juaj, me çfarë? Po janë gjetur. Po i hyn. I hyn edhe radarëve po deshë edhe trafikëve. Tani, si duhet? Çështja është, tani çani ka hila me radarët tani, mos. Jo, jo, po i mbrojtës, kanë qenë i mbrojtës. Ka gjithë janë festë. Mbaj përgjegjësinë edhe për ato. Mbaj tani për kohën që kam qenë. Tani, okay. Mbaj vëmendje si të duhet. Jo, jo, unë kisha për. Hyjmë edhe kur është bërë trafiku, edhe kur e quani thashashin kërp. Është 1 minutë. Do të gjete, po 1 minutë prapë. Patjetër më parë. Dgjoj, me qenë se ndezit e bakë. Ne kemi një këtë pamje. Ne kemi një këtë pamje. Kërkund, kjo lloj forme nuk është e lësh antiligjore. Problemi është se Edirama i ka dhënë leje, bëni çfarë doni që tregojmë forcën tonë se s'ka çana bën kush. Kjo është të shkosh drejt diktaturës. I kanë dhe leje spaku të arrestoj opozitën se jam unë këtu. I kanë dhe leje kush e di se save edhe i detyron të dalin edhe me shamit kuqe. Edhe me... Kur ka patur incidente, se s'pëndon dhe për e parë. Si kjo ja. Pa kështu jo, tani. Kështu jo. Kam kontabilit gjenë një pak gata dhe mishku.